Kumbën jetën nga shpërthimi teksa po punonin në stan karbunar, janë hapur dyert e mortit për babe birë. Në stan karbunar të Lushnjës janë hapur dyert e mortit për Roland dhe Lidio Hoxhën, babe birë që humbën jetën tragjikisht dje teksa punonin në ndërtimin e një kapanoni. Fshatin e ka plakosur zia, ndërsa fqinjët trëfejnë mes lotësh se ishin punëtor dhe familje shkëlqyer. Roland Hoxha dhe i biri Lidio ishin duke punuar në Vinç, ku me ndihmën e tij ngritën dy bomba oksigjeni me cilat po kryen saldime në pjesën e tarazës. Dyshohet se gjatë punës një bombë lushkëput nga Vinçi dhe u përplas në tokë, duke shkaktuar një shpërthim që shkatroi gjithçka dhe mori jetën e të dyve. Nga fuqia shpërthyese u këputën telat e tensionit të lartë, 110 kW që kaloni si për magazinës që po ndërtohej nga deputeti i Partisë Socialiste prej dy mandatesh në Lushnje, Bujar Çela, i cili mbeti plagosur së bashku me 6 persona të tjerë të cilët kanë qenë duke punuar në magazinën e tij. Të dëmtuarit u transportuan në spital për ndihmë mjekësore, ndërsa për manovratorin e Vinçit Ronald Hoxha, i cili ndrojet në vend ngjarje, dhe të birin Lidio, i cili ndroje 2 orë më vonë, mjekët nuk mundon të bënin asgjë, pasi dëmtimet ishin të konsiderueshme. Për ta ishte dita e pare punës në këtë kantier që rezultoi dhe fundit. Krahas deputetit Çela dhe 41-vjeçari Sokol Lumi në Lushnje, janë të lënduarit Sajmir Koreshi dhe Ilia Sota, Lunedi Golemi, Erigert Gorovelli dhe Ervis Sharka.